Rritje bashkëpunimit ekonomik në dërmjet Shqipëris dhe Rusis ka qene qender të takimit të zhvilluar mes kreut të qeveris shqiptare e dirama dhe Ministrit të jashtëm rusë Sergej Lavrov. Si pas agjensive ruse të lajmeve, kërë e diplomati Lavrov ka theksuar interesimin e biznesit të Rusis për projektet ekonomike në Shqipëri. Betë me dje se kërë i ministri Rama ka theksuar veksuar vendosëmërin e qeverisë të ti për intensifikimin e bashkëpunimit trektar dhe ekonomik, krasaj një vëmëndit të veçan në këtë takim i është kushtuar dhe gjendjes në Balkan. Pale duke se ka rënda akord për të mbajtër konsultime të regulta në nivel të ministrive të jashtme të të dy vendeve që do të fokusohen në qështjet e Europiane. Dytit më par, Krye Ministri Rama ka zhvilluar një takim dhe me kreu në shtpisë Bart, Barack Obama dhe bashkëshorë të njëtimi Shell Obama. Në faqin e ti në rjeti social Facebook, kreu i qeverisë shqiptare ka bërë publike dhe fotot e këtyre takimeve, si dhe foto e ditës është zjedur një fotografi e bashkëshorë të së ti, Linda Rama, me zonjën e partë të shteteve të bashkuarat Amerikës, Michelle Obama. Rama ndodhet në New York në kuadrë të asamblesë për gjithshme të organizatës e kombeve të bashkuara.